Në një kamion të madh që shkoi në Bajramcur para ditën e së martës, u ngarkuan qindra dosje me të dhënat e hipotekës së Tropojës. Tani më zyra kadastrale që deri sot ka funksionuar atje nuk do të jetë më, pasi është vendosur transferimi në Kukës. Më shumë se 100 km rrugë dhe kalimin nga dy dogana përmes Kosovës duhet bëhet tani më një qytetar nga Tropoja për të marrë shërbimin në kadastër. Tani më ropa shërbimi është zoti na ruajt. Ku më marr lek? Me i pensi e më telat një lekës e kongu për shamë. Ku shkojnë kukësin e për me marri leta hipoteke? Ma mi johën, që shumë të groposën, që të groposën ka e bojnë këta. Me detë për njësë e bëzallë. Topografia Lil Demir i shpreti revoltuar për largimin e të gjitha shërbimeve, ndërsa thot se shërbimet online nuk mund të kryen punatje, pasi shumica e tokës në Tropoj nuk është në harta kadastrale. Qytetari me kalu dy dogana, me shkue për një saksim, për një verifikim, për një korrigjim, pasurie. Edhe inxhinieri urbanistikës Aziri Sufi thot se largimi i hipotekës do të sjellë pasoja të mëdha për Tropojën. Këto 30% nuk janë të regjistrume, si janë digitalizume. Nuk janë, nuk ose shërbet digital këto. Digital mund zirë shti që i kënë regullë, nuk mund zirë si certifikat përëndësie, nuk mund zirë si problem. Këtu ka mësë përputhje të realitetit me hartën. Rrethi i Tropojës ka rreth 104.500 hektar tokë, nga këto 7.400 hektar tokë bujësore, ndërsa shumica e tokës atje nuk është e digitalizuar, pasi procesi regjistrimit u ndërpre në vitin 2002.